Si përbollet me Merre destruktivitetin. sekunda. Jo, a e keni zbatu e pro unë kam qenë ekspert, unë kam qenë ekspert me përgatit ato. Po unë kam qenë, e di cila qeveri, cila qeveri ka pas, kur kryeministri nuk shkon me dëshmi. Me vendos po, pe kqyri kohën atje. Më shumë me vendos një një rregull të komunikimit. Ti mundesh me ti mundesh me fol, ti mundesh me fol çka dush, me thon çka dush, je i lirë me thon. Nëse sistemi o keq Adnan, Njerëzit presin ju me rregullu, se një kohë 5 vjet në pushtet, apo? Ju presin me rregullu. E ju në fund të 5 vjeçarit, po, fal, fal, po ky premtim, se vi du ma marrë sekonda. Përkundër rezistencës juaj, përkundër destruktivitetit. Po rezistencën tonë. Po dyshim, jo, sepse progresi përbollet me Merre sekondat edhe të mit. Merre sekondat edhe të mit. Po don ti. Jo, veç progresi përbollet me destruktivitetin. Që po dia po diskutojmë edhe në mënyrë të progresi. Cili është progresi? Një politikë. A po vlen t'i thom ja katër fjalë, unë tani ti po, kthem Një politikë e caktuar progresiste përballet po. gjithsesi po. me destruktivitetin që minon interesat. Kuj? A keni Adnan, veç pak. Le me përfundu përparimin 30 sekonda falni. Jo, a e keni zbatu projektin për vetin? Jo, s'e keni zbatu sepse s'e keni pas interes me vu. Kur ku progresi? Unë kam qenë ekspert, unë kam qenë ekspert me përgatit ato. Po unë kam qenë, e di shumë mirë. Kisha dalë te tema e dytë. Po, Faleminderit. Po do vazhdoj Unë kam qenë pjesë e grupit për me përgatit dokumentet për vetin. Ku jeni? Ku jeni? Mas 5 vjetë çka keni bo këtë drejtim? Çka keni bo? O jo, si ka dhënë? Ju jeni ka dhënë një sistem të kontrolluar, sistem të kontrolluar prej një individit. Absolut. To e keni këtë ditë. E di shumë mirë. Që përket edhe jo, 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 që ka ka abuzuar me para. Cila qeveri ka pas afera korrupsionit më të mëdha? Cila qeveri? Cila qeveri ka pas? Kur kryeministri nuk shkon me dëshmu Artan, edhe Adnan, s'po ndigjoni, nuk po ndigjoni, nuk po ndigjoni hiç. Adnan edhe Artan, Adnan edhe Artan. Lutem, nuk e, nuk, vetëm pak. E, kërkoj, kërkoj,